Rreth një vit më parë në hyrje dhe dalje të segmentit rrugor që të çon në drejtim të Pallatit të Sportit dhe Stadiumit Flamurtari, u vendosën sinjalistikat e reja rrugore vertikale, po ashtu dhe horizontale. Kjo rrugë u kthye vetëm me një sens qarkullimi dhe në hyrje të segmentit rrugor pranë zjarfikses së Vlorës, u vendos tabela që sinjalizonte drejtimin e rrugës, ndërsa në dalje të tij në aksin Pelivan Leskaj, u vendos sinjalistika e ndalim qarkullimit. Por pavarësisht se tabelat ishin vendosur në këtë segment rrugor, ato nuk zbatoheshin masivisht nga drejtuesit e automjeteve, të cilët qarkullonin në këtë rrugë në të dyja drejtimet, pa u shqetësuar për sinjalistikën rrugore. Mosbatimi në mas I kësaj sinjalistike ka bërë që në segment tabelat të ishen përjandej dhe pas një viti rruga të funksionojë sërish siç ka qenë më parë. Një pjesë e sinjalistikës rrugore e vendosur në disa akse kryesore të qytetit të Vlorës, e cila nuk zbatohet, është hequr momentalisht nga pjesa e sinjalistikës. Kjo për shkak se shumë automjete e kundërshtonin pikërisht sinjalistikën vertikale të vendosur duke mos zbatuar rregullin. Një imazh I qartë I kësaj situate është pikërisht rruga që të çon për tek Stadiumi Flamurtari, e cila më parë ka qenë me një sens drejtimi ku ishte kundravajtje në vendin ku ndodhe momentalisht, por tashmë tabela është hequr prej andej. Momentalisht në këtë aks mund të qarkullohet në të dyja drejtimet. Tabela vertikale që sinjalizonte ndalim qarkullimi është zvendësuar në 2 tabela të reja, por këtë radhë ato ndalojnë pushimin dhe parkimin e automjeteve në hyrje apo dalje të segmentit rrugor, çka mund të kthejë në pengesë për trafikun. Heqja e tabelave vertikale të rrugës është bërë pasi u konstatua trafik I rënduar përgjatë ditës në këtë segment për shkak të mosbatimit të sinjalistikës. Mjetet që qarkullojnë në të dy anët e lëvizjes, duke bllokuar njëra tjetrën dhe shpesh duke u kthyer në burim aksidenti. Gjithashtu, vlen të theksohet se ndërmuaj ka pasur një numër vërtet të lartë masash ndërshkimore me gjo për drejtuesit e automjeteve, por as kjo gjë nuk e ka ndalur qarkullimin e automjeteve në kundërshtim me sinjalistikën rrugore. Kjo mënyrë funksionimi, siç kjo rrugë ka qenë më parë, pritet të japë një kontribut të shtuar në lehtësimin e trafikut dhe qarkullimit rrugor në zonë, me automjete që do të kenë mundësinë të ecin në të dyja senset e qarkullimit, ku drejtuesit e tyre do të jenë të paralajmëruar për lëvizjen përballë tyre të mjeteve, çka ul rrezikun për aksidente.